Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to my husband. Happy birthday to you. Oh. Edhe një qitë shpirti. O zemra ime, o dritë, o dashuri, o çfar mrekullie, o çfar surprizë o jetë. Je i kënaqur? Jam shumë zemra ime, jam shumë. Shpirt, dëgjo. Kjo është vetëm surpriza e parë. Je gati për surprizat e tjera? Po, jam, jam. Dhe po të them me shumë kënaqësi që sonte do të na vi këtu edhe mami im. Mami? Unë mendova që ç'a do mami këtu? Pa, edhe me zemër tani, mos u bë mos mirë njose. Po, unë qa doja të barku i mamit para 33 vjetësh? Po, ikë morë pyet babin qa doje. Po, lëre babin tani zemër, po hajde, hiqi pastroi këto, hiqi edhe këto petalet edhe këto qirit, hajde se do vi mamin dhe do thot, a bëm pun kjo nusa, po nuk bën sër zhull, hajde. O, që më shtori dreqit. Po faj ka mund që të bëj ditë lindjen ty. Po, more vesh me gjithë surprizat. Po prit me zemër ime se një fjalë kësaj të mos merr për kapital. O, mos mash ka kohë. Po. Oh, Maksim. Maksim, që të bëfsha gro për Maksim, që më dërgove këtu. A e di në mërë që i bëj ka kjo hjena këti gjytyrimi tonë, a? Se di ti po të themun, prit. Shpirt, zemër, po një minut pra. Ha, mor, qa do, ha, din tem një minut, po një minut. Po një minut, ja t'ulemi se ta sjaroj unë. Qa do, mor, qa do? O shpirt, digjo, unë nuk dua fare të t'bezdis, po kam vetëm një fjalë. A mund ta them? Ha, mor, fol, ha. Okej, po e them. Digjo. Ha, more. Sonte do të vi këtu për darkë, ajo mamaja ime budalaçk. Seriozisht e këtë një? Seriozisht e ke ti, më? Po qëta kësi atë ka mund të diqetë në lapa qënën, more? Pa vjen vetëm fletë, më, më tregomu si të vishëm qatë gatuar. E ke në të rezitë, më? Po vetëm një natë, më zemër, se nuk do jetoj këtu, të betohem. Kujti të regon një natë, më? Aja thot një natë edhe më rrinë një muaj këtu. Po një natë të jetë. Dy gjo këtu po them, po i kite laj gojen me që e përmënda të maman tënde dhe pasi të kem lar gojen, nëse vi këtu dhe e gjej, unë të vras. Mora e shkë, mora e shkë, po hajde këtu të lutem, të kam shpirë, po zemrajme, po të zemrajme, po një natë është vetëm e shkë, po mos vëjkë shu të lutem, po zemrajme. Ja kështu ndodhi Maksim që të bëfsha gropën të bëfsha. Ik tani se po bëja ditin, hajde. O, zoqët e mamit. Pas këtë të mërën hapur, o kapsh. Irta të mamë. O, mamë. Mami, mirë se erë dhe me si po të prisnim. Me zi. Falimderit o shpirt. Hajde, mamë. Besoj, po ju bezdis, a? A, jo me shpirt, po ti shqyqyr që erë, po ku ka shanse të bezdis është një riti. Hajde, zemër, hajde, ullu, reato o aty, a shpirt, ullu. Hajde, mami, hajde, se me zi po të pristim. Se shiko, mam, me thënë të drejten, neve për ty ishim duke folurë, ja digjoj se qëfar thamë. Sot, unë kom ditë lindjen, e në këtu do vi me festu edhe ajo plaka ime. E në ti duhet a respektosh, duhet a nderosh, duhet ti shërbesh, duhet a masazhosh, ti lash e në komët, bile si qëtot e o shpreja popullore, ti lash komët, ti pishe në ujtin. Kaja... Si urdhëronë, bëjë unë, si urdhëronë. Mos qitë zo, vetëm a provo me kokë, se unë jam burri këtu, e në kur fletë burri, gruja vetëm tundë kokën. Një gjove, bile për dënim, nuk do t'i shërbesh vetëm asaj, po do t'i shërbesh komshijeve, do t'i shërbesh halës, gjajës edhe gjithë kolektivit që ka me pruajo me vete këtu. Një gjove, mi, që atë thashtë? Stop! Moj mama, po a i ka dalë që në mëngjes, moj, a i ka pirë me ata ordinerat edhe shikojnë në të vërtet se qëfar ndodhi para se t'vije ti. Në ka morë molli për nonën time. Ju është shokët e mi. O shpirt e imti. Ose më karit me shumë unime, veç ta shofë me sy. O pjanici i melankolik ti, o i dhëmë shurim ti, po që ake o shpirt që qanë, po që ake o dritë që qanë, që ake. Më ka marë mali për mami. Po që ake o dritë, që ake. Tua mami, ma si tu mami tani. Pusho, shpirt, pusho. Qikoj me zemë.
zemrën tënde e ti. Shiko Harabili, Harabili, Harabili. Mi, shiko flutën, shiko flutën. Jo, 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 dua mamin timun, nuk është mamima, jo, jo, jo. Në rregull, në rregull. Do ta marri zemra jote mamin në telefon edhe ti do kënaqesh, shpirti të mos shajë. Ska gjë me zemër. E kam marrë unë, e kam njoftuar, tani do vi këtu mezi po e presu. More fëmi prapt. Po ke njoftuar mamin për këtu? Pse s'më ke thënë më përpara? Si do ta presu mamin tani? Pa gatuar, pa rregulluar pak shtëpinë. Po mami jote është madhështore. Mami jote është më e mirë, nuk pritet duar bosh, o shpirt. Thuaj zemrës tënde herë tjetër. Stop. Stop, bon fole. Mam, t'lutem mos e beso mam. Është mashtruse ordinere. T'lutem mos e beso. Un mashtruse mos qen besirën. Ti je mashtruse. Ai se ta tregojm sa tikëm. Po iki të marr tortën e dashur mama që të festojm para betejës së madhe. Ta tregoj un ti do të varni. Po po shkon hajde këtu se na fliqe. Po marr tortën pra i dashur. Të kërkoj ndjes po të lë pak vetëm sa ta ndihmoj pak për tortën, ha? Ej, ej, hajde këtu. Hajde këtu mos lënam. Mos lënam se merr vesh mami. Hajde këtu po tembej. Maksim? E po të naroj djali, Maksim? Hajde, inshallah, di qim vjeq. A ty ta bëfsha atë grob, son të ta bëfsha, Maksim. Ik tani se po marrë ashensorin. Hajde, nuk kam valë. Ik.